Me ishin e një vota pro, 2 kunder dhe 10 abstenim, parlamenti ka zgjedhur kryeprokurorin e ri të Shqipërisë. Pas mandatit të përkohshëm të Arta Markut, e cila u zgjodh mes 2 muajve në sallën e parlamentit dhe përplasjeve politike, Çela arriti të marrë 101 vota dhe për një mandat 7 vjeçar do të jetë numri 1 i akuzës në vend. Beton. Urime zoti prokurori i përgjithshëm. Po kush është Olsian Çela? Çela ka nisur karrierën e tij në vitin 2001 pas përfundimit të shkollës së magjistraturës, ndërsa në 2004 e aktualisht prej 15 vitesh është prokuror pranë krimeve të rënda. Për 4 vite nga 2008 deri në 2012, ai ka qenë drejtuesi i prokurorisë së krimeve të rënda, e cila me hyrjen e SPAK, prokurorisë kundër krimit dhe korrupsionit, do të shkrihet. Çela garoi me 2 kolegët e tij pas shpalljes së kandidimit nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ndërsa sfidën direkte e kishte me epronën Arta Marku, e cila nga sot do të duhet i lirojë zyrën Olsion Çelës. Çela për disa kohë u transferua edhe në Pogradec, pasi u konsiderua si prokurori rebel, që refuzoi të përfaqësoj pretencën e dosjes Shullazi. Gjatë prezantimit në KLP të platformës së tij, Çela tha se pavarësia e prokurorëve duhet të sjellë përgjegjshmëri dhe jo abuzim, ndërsa rezulton se Çela nuk është i martuar dhe sipas formularit të tij gjatë procesit të vettingut jeton me nënën e tij. Problemet i ka prokuroria, problemet i ka policia gjyqësore, problemet i ka gjykata. Këto kanë pjesën e tyre. Por unë mendoj që problemet shtrihen për te. Shtrihen tek pikërisht tek ato që them politikat penale. Apo keni dëgjuar në një rast ku përveç ashpërsimit të dënimeve të ketë një politik tjetër penale në Republikën e Shqipërisë? Prokurorët caktuar, për shkak të lirisë që jep ligji, duke pasur ndoshta dhe sensin e protagonizmit, të arrin që nuk arrin ta menaxhojnë si duhet këtë pavarësi që ligji jep. KLP gjatë fazës së përzgjedhjes renditi Çelën si prokurorin më të kualifikuar për të bërë kryeprokuror, ndërsa e dyta u rendit Arta Marku e më pas Fationa Memçaj. Ndërkohë po sot Marku me anë të shortit në presidencë u përzgjodh si antare Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, edhe për një mandat 1 vjeçar.